të 20 më radhë të diasporës shqiptare që mbahet këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mora dhe vesha këtë kostum kombëtar. Qatë ditë kur u nisa për gurbet me vete e patamar. Dhe ashtu së bashku me kostumin mora dhe ljahutë, këtë ljahutë që ma la baba. Por dha e kishte trashigim nga të parë. Por sa mora ndorë ljahutën e kurdisa, e deshta kangës t'ja marë, rrëth me e mu afruën nipa e mbesa, që zemrën ma banë malë me dëshirën e madhe që kishin t'a dëgjonin ljahutën e vjetër që t'mos plakët ku. Dhe ashtu në tinguj të lahutës dëgjova lutjen dhe zërin e nipit që po më thot. Papa gjysh me tha, as ma mëson lahutën? Besa po i thash, me i ra e me i këtua, se pak mosha më karënua, e fort zani sotu më shkua, veç ti gjyshit mja kalua, brez pas brezit lahutës me i kënua. Sa varë gjëthura e kënë këndova për ty me i nënë është Shqipëri. E unë mërgjimtari ytë nuk e ndala kangen asë për ty i Kosovë, edhe atëherë kur me ishte ndaluar. Por endë shpirti im qanë e vajton për malësi. Plavën, gusin, tivarin, presheven, medvegjen, vujanosin. Po, qanë e vajton për qëmëri. Ky shpirti im do të gjej qëtësin, vetëm atëherë kur flamur i kuqezi, do të valojë mbi të gjitha trojet e ndara të stërgjyshërve të mi të urë. Kjofë në malkuë, ajtë që nga ka nda, e o mundue me nga shpërnda. Fort nga uturën, krale sultana, tu nga majtë në nishana. Na kanë lollë, na kanë coptue. Por jo, kur s'ka mujtë me nga gjunjue? Se loke madhja po në lëshon za, bolë për t'hujtë në përdunja. Aneman me i rabotës, s'ka më mirë se në prehen t'lokës.
bukur se në çdo vend tjetër. E me në gjuhe prap fyllën e sobanit, e me pa tufën kur del prej stanit. E me pa gjingjat ka plegrojnë, e me një zojt ka cicrojnë. E me pa bujqit të punu, e me pa vashat kur shkojnë në kru. E me shku së bashku ndasëm si që kem pas zakon, me hedhvale dorë për dorë. E pra, ma mirë buke krypë në Shqipnirë në sofrës, se u iski e Coca-Cola në gredasirat të botës. Se të mrekulluesh me janë New Yorku e Roma, Londra, Athena, por më të bukura janë Tirana e Prishtina. Oh, oh.